başına atırıp sibola. Foran dit kurt faş në shkolla. Hynan klas me lëdjane ty. Krisin ishi o persudi. Hynan klas me lëdjane ty. Krisin ishi o persudi. Profesori shpet jam rini, kush me qel dal me që gishtin, me spjegu e histori. Oni mjeri o azjazdi, me spjegu e histori. Qikullaj lull bëzhure, kur pa qof di gjem si fure, as pa mësohet o as po di. Pa fillam kam rëmbe ty, as pa mësohet o as po di.